أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk është babai i askujt prej burrave tuaj, por është i dërguar i Allahut dhe vula e profetëve. Allahu është i gjithdijshëm për çdo gjë. Në Pakistan, kohë pas kohe, politikanët dhe klerikët fetar gjenë shkas për të shfryrë mëllefin kundër ahmedianëve. Ata kujtojnë se kjo është mënyra më e lehtë për të fituar famë dhe për të siguruar simpatinë e popullit, pra për të fituar mbështetjen popullore. Për ta, arma më e fuqishme për të ndezur ndjenjat muslimanëve është çështja e vulës së profetizmit. Sa herë që bie grafiku i partive politike apo organizatat pseudo-fetare duan të krijojnë mbështetje politike apo duan të bëjnë shantazh me partinë opozitare apo kandidatët rival, këta sajojnë lidhjet e tyre të fshehta me ahmedianët dhe pastaj propagandojnë se shikoni se çfarë zullumi po shfaqet në vend. Pastaj aludojnë se në ndikimin e fuqive të huaja këta duan të integrojnë ahmedianët në arenën politike. Ndërkohë, sipas tyre, ahmedianët mohojnë besimin në vulën e profetësisë. Këta sëdërmëdhenj të cilëve gjoja udhëzimset gjendja e islamit dhe që zotohen se nuk do të lejojnë askënd të prek nderin e profetësisë, bëjnë propagandë pompoze kundër ahmedianëve. Ata bëjnë me det që përse ahmedianët janë quajtur musliman dhe betohen për të dhënë edhe jetë për të ndaluar këtë padrejtësi të madhe. Pra, që ahmedianët e kenë të drejtë për të quajtur musliman.
brengës së tyre i bashkohen edhe përfaqësuesit e pozitës, duke deklaruar në kuvent se nuk do të lejojnë në asnjë mënyrë që ahmedianëve t'u jepen të drejtat e tyre. Ata duan t'u arrëmbejnë ahmedianëve sadopak të drejtat që kanë ata. Pra, ata duan t'u arrëmbejnë ahmedianëve sadopak të drejtat që kanë ata, si qytetar i dorës së tretë. Pra duke lënë si qytetar i dorës së tretë. Dhe secili prej tyre kanë agjendat politike dhe interesat vetjake, por duan të tërheqin edhe ahmedianët në koklavitjen e tyre, dhe edhe pse ata nuk kanë asnjë lidhje me këtë çështje. Pra, ahmedianët nuk kanë asnjë lidhje me çështje politike, por duan të këta politikan për shkak të interesave të tyre personale duan të tërheqin edhe ata në ngatrimin, në ngatrecat e tyre. Deputetët e pozitës apo opozitës mbajnë fjalime të zjarrta në parlament kundër ahmedianëve. I njëjti skenar është përsëritur sërish në parlamentin e Pakistanit gjatë debatit pas ndryshimeve kushtetuese që orkestroheshin nga partia në pushtet për interesat e saj politike. Gjatë këtyre ditëve, një kaos dhe zallamahi kanë bizotruar në Pakistan dhe përmes medias. Kjo situatë ka dalë në medan. Nuk kemi nevojë për ta komentuar këtë gjendje, por për sa i përket xhamatit musliman Ahmedia, ne kur nuk i kemi thënë asnjërit nga vendet e huaja që të lobojnë për ndryshimet kushtetuese në parlamentin pakistanez dhe që të na jepet e drejta ligjore dhe kushtetuese për të quajtur musliman. Po ashtu, ne kur nuk kemi lypur asgjë nga shteti pakistanez e as nuk duam t'ia dim një certifikat të tillë për atyre. Ne e quajmë veten musliman, sepse Allah i Madhërisëm dhe i dërguari i Tij sallallahu alaihi wasallam na kanë dhënë këtë të drejtë. Ne i besojmë bindshëm shahadetit la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Besojmë në të gjitha shtyllat e Islamit dhe të besimit. I bindemi Kuranit famlar dhe pranojmë të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam si vull e të gjithë profetëve. Ne i qëndrojmë fort këtij besimi se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është vula e të gjithë profetëve. Madje Mesiu premtuar selam ka deklaruar shprehimisht se ai që mohon vulën e profetësisë e konsideroi të pafej dhe të dalë nga Islami, dhe një person i tillë nuk mund të jetë as musliman e as ahmedian. Prandaj ky komplot kundër nesh dhe akuza sikur ne nuk besua kemi vulën e profetësisë është një shpifje ulat dhe e poshtër. Kjo akuzë është ngritur kundër Mesiut të premtuar selam, qysh prej deklaratës së tij. Sa herë që synojnë interesat e tyre, ata shfryen dufin kundër xhamatit. Hazret Khalifatul Masih i dytë radhiyallahu anhu gjatë një hutbeu ishte shprehur që për të përgënjeshtruar akuzën e kundërshtarëve tanë që ahmedianët nuk besojnë në vullën e profetësisë, kur ne u kundërpërgjigjemi se si mund ta qëndrojë një akuzë e tillë, ndërkohë ne besojmë Kuranin famlar dhe Kurani deklaron qartazi se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam është vula e profetëve, ata përgjigjen patrupsisht, duke thënë se ahmedianët nuk besojnë në Kuran. Madje pretendojnë se ne u japim më shumë rëndësi shpalljeve të Mesiut të premtuar selam se sa Kuranit famlar. Mjaft arab kur njohin realitetin e kësaj shpifje, përqafojnë xhamatin dhe ata tregojnë se kur i pyesnin hoxhallarët e tyre rreth xhamatit Ahmedia, hoxhallarët përgjigjeshin duke thënë se ahmedianët nuk besojnë në Kur'an, por kanë sajuar një libër tjetër. Ata
nuk pranojnë se i dërguari për Ahmedianet sipas xhallarëve, nuk pranojnë se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam është profeti i fundit, por e quajnë Mirza Ghulam Ahmedin si profeti i fundit. Ata nuk bëjnë haxh në Mekë, madje as nuk falin në drejtim të Qabes. Kur njerëzit kërkojnë të vërtetën, atyre u zbulohet gënjeshtra hoxhallarëve. Madje shumë kush ka pranuar xhamatin përmes shpifjeve dhe gënjeshtrave të pabazë të këtyre klerikëve. Si mund të mohojmë Kur'anin famlar dhe si mund të mos pranojmë të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam si vull e të gjithë profetëve? Vet shpalljet e Mesihut të premtuar alayhis salam e quajnë Kur'anin famlar si libër i Zotit dhe burim i çdo mirësie. Një ndër shpalljet e tij vjon kështu: Al khairu kulluhu fil Qur'an. Çdo mirësi buron në Kur'an. Ai gjithashtu u shpreh se ata që nderojnë Kur'anin në tokë do të nderohen në qiell. Shpalljet e tij nuk gëzojnë asnjë pozitë të veçantë apo status të pavarur. Për të kërkuar udhëzim për problemet tona shoqërore dhe për të fituar mirësi dhe bereqet, ne duhet i drejtohemi Kur'anit famlar. Shkrimet dhe shpalljet e Mesihut të premtuar selam në mënyrë të përsëritur na tregojnë se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam është vula e profetëve. Për shembull, fjalët e një shpalljeje janë kështu: Salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, sayyidu wuldi Adam wa khatamun nabiyyin. Dërgoj salavat e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, prisit të bijve të Ademit dhe vulës së profetëve dhe të pasardhësve të tij. Po kështu është edhe një shpallje tjetër: Kullu barakatim min Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Çdo mirësi buron nga Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa në librin e tij Tejelliyat e Ilahia ai ka shkruar: Po të peshonin veprat e mia si male, unë prap se prap nuk do të kisha gëzuar komunikimin me Zotin. Nëse pra ai thot, po të peshonin veprat e mia si male, unë prap se prap nuk do të kisha gëzuar komunikim me Zotin, nëse nuk do të isha i ndjekës i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e nëse nuk do t'i nënshtrohesha atij. Tashmë të gjitha profetësitë janë të mbyllura përveç profetësisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra, Mesihu premtuar selam është shërbëtor i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Shpalljet e tij i nënshtrojnë Kur'anit dhe shtjellojnë mesazhin e tij. Edhe sikur ti konsideronim ato, maazallah, në shkallën më të lartë se Kur'ani famlar, atëherë pse vallë bëjmë sakrifica të mëdha financiare për t'i botuar përkthimet të Kur'anit famlar? A nuk duhet të botonim shpalljet e Mesihut të premtuar selam? Deri tani kemi botuar përkthimet të Kuranit në 75 gjuhë të botës, ndërsa në disa gjuhë janë në përfundim e sipër. Vetëm ajetet e zgjedhura të Kuranit janë botuar në 111 gjuhë të botës. Këto shtete muslimane dhe organizatat fetare le të përgjigjen se në cilat gjuhë kanë përkthyer Kur'anin famlar. Vetëm ne musliman ahmedian kuptojmë thelbin dhe esencën e titullit Khatamun Nabiyyin dhe jemi ne që përhapim këtë shpallje duke përkthyer librin e tij në gjuhë të ndryshme të botës. Megjithatë, mbetemi sërish në shënjestër të akuzave dhe shpifjeve se ahmedianet mohojnë titullin Khatamun Nabiyyin. Mesihu premtuar selam
na ka ndritur mendjen e shpirtin duke na përcjell atë kuptim dhe esencë të vulës së profetësisë që nuk mund të arrijnë kur këta flamurtar dhe mbrojtësit e këtij titulli. Duke qartësuar se vallë a besojmë se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam është vula e profetëve apo jo? Në një kuen ai u shpreh: akuza që ngrihet kundër meje dhe xhamatit tim që ne sikur nuk e besojmë të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam si vulë e profetëve është një shpifje e rëndë. Të tjerët nuk kanë as grimsën e asaj bindje, vendosmërie, vetdije dhe njohurie që kam unë në besimin që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam është vula e profetëve. Ata nuk kanë asnjë haber për të thelbin dhe esencën që fshihen në të qenit vula e profetëve. Ata thjesht kanë dëgjuar një fjalë nga baballarët e tyre, por nuk dinë domethënien e saj. Ndërsa ne e besojmë të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam vulën e profetëve me vetdije të plotë, të cilën e di mirë Zoti. Allah lartësuar më ka zbuluar filozofinë e këtij titulli në atë mënyrë dhe më ka dhuruar njohjen e tij, saqë unë ndjej një kënaqësi të veçantë, të cilën nuk mund të përfituroj ai. Pra, ai Mesih premtues sallam thot, Allah lartësuar më ka zbuluar filozofinë e këtij titulli në atë mënyrë dhe më ka dhuruar njohjen e tij, saqë unë ndjej një kënaqësi të veçantë, të cilën mund të përfiturojë vetëm ai që ka shuar etje nga ky burim. Mëtej, duke zbërthyer kuptimet e vulës së profetësisë, ai shkruan: Allahu i Madhërisëm na ka dërguar atë profet, i cili është vula e besimtarëve, vula e njohësve dhe vula e profetëve. Ai ja shpalli atë libër, i cili gjithashtu ishte përmbledhësi i të gjitha shkrimeve të shenjta dhe vula e librave. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam është vula e profetëve. Por kjo nuk do të thotë se profetësia ka përfunduar me qenien e tij, pra me ardhjen e tij. Gjoja i ka ardhur fundi dhe ajo është ndërprerë përfundimisht, njësoj sikur i jepet fund dikujt duke mbytur. Një vulë e tillë nuk është as pak për t'u krenuar. Përkundrazi, ajo do të thotë se duke fituar këtë titull, të gjitha gradat dhe cilësitë e profetësisë kanë përfunduar në personalitetin e tij. Pra të gjitha ato shenja dhe cilësi të ndryshme që ishin dhënë veçmas profetëve, qysh prej Ademit, gjerti Isai, biri i Meriemës alayhis salam, janë mishruar në qenien e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu, të gjitha mësimet e mëparshme, urdhrat, dispozitat dhe të vërteta që gjendeshin në sheriatet të mëparshme, tashme kanë përfunduar me ardhjen e Kuranit famlar, dhe prandaj Kurani famlar është cilësuar si vula e librave, pra vula e të gjithë librave të shenjtë. Fatkeqësisht, kundërshtarët tanë janë të paditur nga këto njohuri dhe kanë rënë prej të ulemave. Pra, kundërshtarët tanë janë të paditur nga këto njohuri dhe kanë rënë prej të ulemave të cilëve ata i nënshtrohen verbërisht. Po të kuptonin këtë realitet, do të binte ndërmarrja e hoxhallarëve që ata kanë ngritur në emër të fesë. Duke shtjelluar kuptimin e vulës së profetësisë, ai në një vend shkruan, Mesih premtues selam thot, lidhur me vulën e profetësisë, dua të them sërish
që kuptimi themelor I termit Khatamun Nabiyyin është që Allahu I përsosi të gjitha çështjet e profetësisë në qenien e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ky është kuptim parsor, ndërsa kuptimi tjetër është që shtrirja e ekzemplariteteve të profetësisë ka përfunduar me ardhjen e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pra, të gjitha vlerat dhe cilësitë e profetësisë kanë përfunduar me ardhjen e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Me të vërtetë, Kurani famlar ndreqi dhe korrigjoi gabimet e mëparshme dhe përsosi profetësinë. Islami vërtetoi deklaratën Al-Yawma akmaltu lakum dinakum. Domethënë, ju kam përsosur fen tuaj. Dhe këto janë shenjat e profetësisë dhe nuk ka nevojë të argumentohet për natyrën dhe thelbin e tyre. Parimet janë të qarta dhe pranohen si të vërteta universale. Andaj, besimtari duhet të bindet pa fjalë. Nëse kundërshtari kundërvihet me akuza, atëherë mund t'i kërkojmë argumente për besimet e tij. Vula e profetësisë është një prej shenjave të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Prandaj si e tillë duhet besuar nga çdo musliman. Pra, qartësohet nga ky shkrim dhe ky citat I Mesihut e premtuar alayhis salam se nëse dikush nuk beson në vulën e profetësisë, ai automatikisht del nga Islami. Mesihu premtuar alayhis salam duke përshkruar pozitën e vulës së profetësisë e përsinë e Islamit të mbi fetë të tjera, shkruan në një vend. Ai thot: mund të kuptojmë vulën e profetësisë si skaj I fundit, ku mbarojnë argumentet dhe njohuri. Kjo vije ndarse është cilësuar si vula e profetësisë. Nëse dikush vijon të dyshojë si një I pafej, ai sillet me pandershmëri. Çdo çështje ka argumente dhe dëshmi të qarta, por pranimi I tyre varet nga njohje e plotë dhe ndritje hyjnore. Me ardhen e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, besimi dhe njohja arritën kulmin e përsosmërisë, dhe nga kjo dritë u ndriçuan edhe popujt të tjerë. Përpara asnjë populli nuk ishte dhënë një ligj I përsosur. Madje edhe profetët ishin vetëm për popujt e tyre. Pra, thot Mesihu premtuar selam që përpara asnjë populli nuk I ishte dhënë një ligj I përsosur, madje edhe profetët ishin vetëm për popujt e tyre. Arabat nuk kishin asnjë njohuri rreth ekzistencës së Zotit apo mësimeve fetare. Megjithatë, ai dielli leu nga Arabia dhe rrezatoi çdo vend dhe ndriçoi çdo popull. Ky nder I takon vetëm Kuranit famlart, që ai mund të triumfojë mbi çdo fe tjetër në çështjet e njëshmërisë së Zotit dhe profetësisë. Është për të krenuar se një libër I tillë u është dhënë muslimanëve, ndërsa ata që I hidhen Islamit, pra sulmojnë Islamin dhe kritikojnë mësimet e tij, nuk flasin me sinqeritet dhe ndershmëri. Pra, Islami lindi në Arabi dhe arriti në skajt e botës, madje vijon të shtrihet me anë të mësimeve të tij të vërteta. Sot, Xhamati Musliman Ahmedia ka ngritur flamurin e Islamit dhe duke përdorur të gjitha forcat dhe mjetet që disponon, është angazhuar në përsjelljen e këtij statusi të lartë të njëshmërisë së Zotit dhe të profetësisë. Mesihu premtuar alayhis salam na zbuloi shkallën e lartë të pozitës së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ai gjithashtu në argumentoi për vërtetësinë e të dërguarve të tjerë të Zotit, historia dhe mësimet e të cilëve ishin përçudnuar dhe ishin të devijuar temase. Ai shkruan:
Vetëm ai mësim mund të quhet i përsosur, i cili i edukon fuqitë njerëzore dhe u përgjigjet nevojave të tij. Pra, vetëm ai ligj mund të quhet ligj i përsosur sipas Mesihut të premtuar selam, i cili i edukon aftësitë dhe fuqitë njerëzore dhe u përgjigjet nevojave të njerëzit. Ai thot, shikoni mësimet biblike se çfarë porositë na japin për natyrën dhe fuqitë e njerëzit. Gjendja natyrore e njerëzit dhe fuqitë e tij përbëjnë shfaqjen praktike të librit të Zotit. Prandaj, fjala e Allahut si mund t'i kundërvihet krijesës së tij? Pra, mësimet, thot Mesih premtuar selam, që mësimet dhe porositë e Islamit nuk mund të jenë në kundërshtim me natyrën njerëzore. Edhe duke qenë shpallje hyjnore, çdo libër nëse është i vërtet prej Zotit, duhet të jetë në përputhje me natyrën njerëzore. Pra duhet i përgjigjet vetdijes dhe nevojave të tij. Ai thot, po të mos kishte ardhur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, moralet, porosit, mrekullit dhe ndikimi shpirtëror i profetëve të mëparshëm do të mbeteshin në shënjestër të akuzave të forta. Mirpo, profeti sallallahu alaihi wasallam i vërtetoi ato dhe i vërtetoi ata profet dhe vullosi dëlirsinë e tyre. Prandaj shenjat e profetësisë së tij janë më të qarta dhe më të ndritshme se dielli. Akuzat ndaj tyre i ngjan atij budallai. Pra akuzat ndaj profetësive, pra ndaj shenjave të profetësisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam i ngjan atij budallai që ditën me diel e quan nat. Fet e tjera do të kishin mbetur në errësirë po të mos vinte i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Besimi do të prishej dhe toka do të shkatërrohej nga ndëshkimi i Zotit. Islami është i ndritur si një fener që nxjerr dhe të tjerët nga errësira. Po të shfletoni zjatën e vjetër, zor të kuptoni parajsen dhe ferrin. Hapni zjatën e re, nuk gjeni asnjë gjurmë për njëshmërinë e Zotit. Padyshim, të dy librat janë prej Zotit, por drita e tyre është shuar me kohë. Drita e vërtetë që është e domosdoshme për shpëtimin mund të gjendet vetëm në Islam. Nëse kërkoni tauhidin, ata e gjeni si një shpatë e zhveshur që i bie shirkut mu në rënje. Pra, Kurani i ngjan asaj shpate të zhveshur që i bie shirkut mu në rënje. Po kështu, shkëlqejnë edhe aspektet të tjera të profetësisë. Ulemat e sotëm po hahen me njëri tjetrin, por nuk guxojnë t'u tregojnë feve të tjera të meta të tyre dhe të shfaqin e përsinë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Sot vetëm xhamati musliman Ahmedia, fal edukimit dhe dijes së Mesihut të premtuar selam, është angazhuar në këtë detyrë. Megjithatë, për ta, pra për muslimanët e tjerë, jemi qafir, jemi mosbesimtar dhe ata janë besimtar. Mesihu premtuar selam shkruan: ai faqezi dhe gënjeshtar i cili deklaron se është i dërguar i Zotit dhe profet. Pra ai njeri që është faqezi dhe gënjeshtar dhe deklaron që është i dërguar i Zotit dhe profet, a mund t'i nënshtrohet Kuranit? Ai që veten e quan profet pas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, a mund t'i bindet ajetit që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam është vula e profetëve? Lexuesi i nderuar dhe i ndershëm duhet të di se unë kurrë nuk kam deklaruar se jam profet dhe lajmëtar në mënyrë të pavarur. Përdorimi i disa fjalëve në mënyrë metaforike, qoftë edhe në gjuhën e folur sipas kuptimeve së saj leksikore, nuk të shtyn në mosbesim. Nuk të çojnë në mosbesim. Mua nuk më pëlqen as të përdor këtë fjalë, pra fjalën e profetit, sepse këtu ka rreziqe që muslimanët mund të keqkuptohen.
Megjithatë, në shpallje që Allahu i lartësuar më ka bërë mua, fjalët profet dhe nebi janë përdorur aq dendur, saqë e kam të pamundur t'i fshehja ato. Unë e theksoj se fjalët i dërguar profet apo lajmëtar që janë përdorur rreth meje në këtë shpallje nuk janë përdorur në kuptimin parsor. E vërteta është kjo që dëshmoj këtu se ai që deklaron se është profet dhe i dërguar pas të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe nxit për përgënjeshtrimin e Kuranit dhe mohimin e porosive të shariatit, ai padyshim është gënjeshtar. Pra, unë i përmbahem këtij besimi që ai i cili deklaron se është profet në mënyrë të pavarur dhe ndan veten nga rruga e bekuar të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe shkëputet nga ky burim i pastër për të bërë drejt për drejt profeti i Allahut, pra për të deklaruar drejt për së drejti profeti i Allahut, ai është mohues dhe i pabes. Mundet që ai të sajojë shahadetin tjetër, apo të sjellë risi në formën e adhurimeve, ose të ndryshojë dispozitat fetare. Pra, padyshim, ai është vllai i Muselima Kadhabit. Pra, Muselima Kadhabi ishte një person i cili kishte deklaruar që është profet në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam. Dhe Mesih sallallahu alajhi wasallam thotë që një njeri i tillë i cili deklaron se është profet i Zotit, ndërkohë përgënjeshtron Kur'anin edhe profetin sallallahu alajhi wasallam, një njeri i tillë është i pabes dhe është vllai i Muselima Kadhabit dhe nuk ka asnjë dyshim për mosbesimin e tij. Si mund të shprehim se ai i bindet Kur'anit famlar? Pra, njeriu mund ta gëzojë këtë gradë të lartë shpirtërore vetëm duke ndjekur gjurmët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra, vetëm duke ndjekur gjurmët e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe duke zbatuar shariatin e tij. Ndërsa ai që del nga nënshtrimi i profetit, nga bindja e profetit sallallahu alaihi wasallam, nuk mbetet as musliman. Pastaj Mesiu premtuar selam shtjellon më tej duke shkruar: ne jemi musliman dhe i bindemi Kuranit famlart, librit të Zotit të Madhërisëm. Ne gjithashtu besojmë se prisi ynë, profet Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, është i dërguari dhe lajmtari i Zotit. Ne besojmë se ai ka themeluar fenë më të përsosur dhe që ai është vula e profetëve. Asnjëri nuk mund të ngrihet në shkallën e profetit pas tij, përveç atij që është edukuar dhe ka litur prej tij. Allahu, pra ai që është edukuar prej tij, Allahu i Madhërisëm ka bekuar evlijat e këtij ummeti me komunikimin dhe me shpallje. Atyre u jepen disa cilësi të profetëve, por ata nuk janë profet, sepse Kurani famlart ka plotësuar të gjitha nevojat e shariatit. Atyre u dhurohet kuptimi i Kuranit, por ata as nuk i shtojnë diçka e as nuk i heqin dot. Pra, evlijave u është dhuruar kuptimi i Kuranit, bot kuptimi i Kuranit, por ata nuk kanë fuqi e aftësi që t'i shtojnë diçka Kuranit apo t'i ja heqin. Ai që tenton t'i shtojë atij, pra Kuranit famlart, apo t'i paksojë diçka, ai me të vërtetë është shejtani i lig. Nga besimi në vullën e profetësisë ne kuptojmë se të gjitha ekzemplaritetet e profetësisë kanë përfunduar në qenien e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, i cili është më i miri dhe më i shkëlqyeri ndër të gjithë profetët e tjerë. Ne besojmë se pas tij vetëm ai mund të caktohet në shkallën e profetësisë, i cili bën pjesë në ummetin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pra, ne besojmë se pas tij vetëm ai mund të caktohet në shkallën e profetësisë, i cili bën pjesë në ummetin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Është shërbatori i tij besnik, i cili
të gjitha mirësitë shpirtërore ka fituar prej tij dhe zemra e tij është ndriçuar nga drita e tij. Në këtë shkallë nuk mbetet asnjë veçori personale. Kjo nuk është profecia tjetër, por është Ahmedi sallallahu alaihi wasallam, i cili tashmë shfaqet në një pasqyrë tjetër. Pra, është indikimi shpirtëror i profetit sallallahu alaihi wasallam, janë bekimet dhe profetit sallallahu alaihi wasallam që shfaqen sikur shfaqen në një pasqyrë tjetër. Ai thotë, kjo nuk është vendi ku të shfaqet sedra apo habi. Kjo nuk është moment për të shfaqur sedrën apo habin. Si mund të preket njeriu në sedër nëse Allahu ja shfaq fytyrën në pasqyrë? Sepse sedra nuk preket në raport me fëmijët apo nxënës. Prandaj, nëse dikush ka fituar gjithçka nga burimi i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe është përkushtuar dhe përhumbur në qenien e tij, atëherë ai ka arritur shkallën e fanas, pra të asgjësimit në qenien e profetit sallallahu alaihi wasallam. Ai është pajisur me cilësitë e tij dhe i mbështjell në mantelin e tij. Ai ka përfituar qenien e tij shpirtërore përmes të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe gjendja e tij ka arritur përsosmërinë falëndritës profetike. Kjo e vërtet dëshmon për bekimet e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kurishtarët shohin bukurinë dhe hijeshinë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam në personalitetin e ndjekësve të tij, sepse duke pasur një dashuri të qiltër dhe dëlirësi të përsosur, qenia e tyre është asgjësuar në qenien e profetit sallallahu alaihi wasallam. Çdo debat e diskutim kundër këtij kuptimi është ignorancë, sepse kjo është një dëshmi e pakontestueshme nga Allahu se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk ishte fatprer. Nuk ishte fatprer në kuptimin që nuk ishte asnjë fëmijë mashkullor që jetoi gjatë, edhe që ishte një akuz nga kundërshtarët e profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe Zoti duke deklaruar që profeti sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i tij dhe nuk është fatprer, do të thotë që bekimet e tij dhe bereqetet e tij, ndikimet e tij shpirtërore vijojnë deri në fund të kohës për secilin që i nënshtrohet të tij. Ai thotë, Mesihu premtuar selam, ata që reflektojnë thellësisht nuk kanë nevojë për shpjegim. Pra, ndonse i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk është babai biologjik i asnjërit prej burrave, por përmes ndikimit të profecisë së tij, ai është babai i çdo kujt që arrin përsosmërinë shpirtërore. Ai është vula e të gjithë të dërguarve dhe prijesi i të gjithë të pranuarve. Tashmë, hyrja tek obori i Zotit i lejohet vetëm atij që e mban vulën të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i përmbahet besnikërisht sunetit të tij. Tashmë nuk do të pranohet në pragun e Zotit asnjë vepër apo ibadet që bëhet pa i bindur profetësisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe pa i nënshtruar fesë së tij. Ai që ndahet nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe nuk i ndjek gjurmët e tij ka zgjedhur rrugën e shkatrimit. Nuk mund të vijë asnjë sheriat pas tij dhe askush nuk ka guxim të shfuqizojë apo të ndryshojë fjalën e tij të pastër. Ai është si një shi i rrëmbyer dhe asgjë nuk i ngjan atij. Pra, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, thotë Mesihu premtuar selam, është si një shi i rrëmbyer dhe asgjë nuk i ringjan atij. Kushdo që largohet sadopak nga shiu shpirtëror i Kuranit famlar, përjashtohet nga rrethi i besimit. Askush nuk mund të triumfojë derisa nuk u bindet të gjitha porosive që burohen nga i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, ndërsa ai që mohon qoftë edhe një porosi të vogël të profetit sallallahu alaihi wasallam është humbur. Nëse dikush deklaron se është profet, por nuk beson se ai është një nxënës i thjeshtë i njeriu më të madh të gjitha kohrave, pra të Muhammedit al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, dhe që pa të ai nuk është asgjë,
që Kurani famlar është vula të gjitha ligjeve, atëherë ai u shkatrua tërësisht dhe u bashkua me mohuesit pa fe. Pra ai njeri që deklaron se është profet, por nuk beson, nuk pranon se është nxënës i thjesht, besnik dhe shërbëtor i profetit sallallahu alajhi wasallam, dhe nuk beson që pa profetin dhe pa ndjekur Muhamedit sallallahu alajhi wasallam është asgjë, dhe që nuk beson që Kurani famlar të shvula të gjitha ligjeve, atëherë është një njeri i tillë është i shkatruar tërësisht dhe bashkohet me mohuesit pa fe. Thot Mesih premtues selam, ai që deklaron se është i dërguar i Zotit, por nuk beson se është pjesë e ummetit të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, dhe që gjithçka që ka fituar është nga mirësia e tij, dhe që është një ndër frutet e kopshtit të tij, dhe që është një pikë në shiun e tij të bereqetshëm dhe një rrezeje nga drita e profetit sallallahu alajhi wasallam, atëherë ai është i mallkuar dhe mallkimi i Zotit i bie atij, shokëve, ndjekësve dhe përkrahësve të tij. Këtu Mesih premtues selam ka qartësuar se ai personalisht ka fituar bekime me të mëdha nga i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam, derisa Allah i lartësuar i adhuroi nderin e profetësisë pa ligj. Ai shkruan: nuk kemi asnjë profet tjetër përveç Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, të zgjedhurit të Allahut, dhe nuk kemi asnjë libër tjetër përveç Kuranit famlar. Kushdo që i kundërvihet këtij besimi do të shpije veten në xhehenem. Pra, Mesih premtues selam në mënyrë të përsëritur ka shtjelluar domethënien e vulës së profetësisë dhe pozitën e profetit sallallahu alajhi wasallam, dhe krahas tyre ka përshkruar edhe statusin dhe pozitën e vet. Ai nënvizon se po të ndiqnin muslimanët të dërguarin e Allahut sallallahu alajhi wasallam në mënyrën e duhur, nuk do të kishte më nevojë për ardhin e tij. Ai shkruan: për të shpjeguar çështjen e vulës së profetësisë me shembujt e kësaj bote, mund të themi se hëna e re përfundon udhëtimin e saj me datën 14, por ajo bëhet e plot dhe quhet Bedr. Kur ajo bëhet e plot dhe quhet Bedr, po kështu të gjitha ekzemplaritetet e profetësisë arrin kulmin e tyre në personalitetin e të dërguarit të Allahut sallallahu alajhi wasallam. Ata kanë gabim, ata që mendojnë se profecia ka përfunduar kanë gabim, dhe i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam, ata që mendojnë se profeti, i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam nuk pas ka i përsi as mbi Yunus bin Metiun, kanë gabim. Ata nuk kanë arritur esencën e këtij besimi dhe janë të paditur nga i përsitë dhe ekzemplaritetet e të dërguarit të Allahut sallallahu alajhi wasallam. Megjithatë, pavarësisht keqkuptimit dhe mosdijes së tyre, ata na akuzojnë se që kemi mosbesues në vulën e profetësisë. Thot Mesih premtues selam: çfarë të them këtyre të sëmurëve dhe si të shpreh keqardhjen time, po të mos kishin rënë në këtë derexhe dhe po të mos distancoheshin nga aq shumë nga Islami, nuk do të kishte më nevojë për ardhjen time. Besimi i tyre ka rënë në plogështi dhe vet janë gjahil nga kuptimi dhe qëllimi i Islamit. Po të mos ishte kjo, përse duhet të shpallin luftë kundër të vërtetëve? E kështu të meritonin termin qafir, duke quajtur qafir një musliman që beson shahadetin, ata automatikisht kanë përjashtuar veten nga Islami. Prandaj, me shumë dashamirësi unë u drejtojmë këtyre muslimanëve, se keni mëshirë për veten tuaj, shikoni dhe kuptoni se çfarë dëshiron Zoti. Allahu u mundsoft muslimanëve të sinqertë të reflektojnë mbi shkrimet e Mesihut të premtues selam dhe në vend të balltosjes le të përsjatin gjendjen e tyre. Pasi që u pajtuan deputetët lidhur me ndryshimin e projekt ligjit në parlamentin e Pakistanit, një deputet mbajti një fjalim të zjarrt urrëtie nxitës. Ai nuk ishte veç një tentativë për t'i provokuar e lënduar deputetët e tjerë në sedër, por edhe një përpjekje rrezikshme për të nxitur ndjenjat e popullit dhe për të ndezur trazira në vend. Ajo ishte një orvatje dështake për të shtyrë popullin kundër ahmedianëve. Ajo ishte një orvatje dështake për të shtyrë popullin kundër ahmedianëve dhe politikani në fjalë tentoi të shtyre si lider besnik i vendit që të jepte pak gjallëri karrierës politike. Por politikanët e zgjuar, figurat mediatike dhe personalitetet të shquara të shoqërisë kanë shprehur pakënaqësinë e tyre. Reagimi i tyre
na bën të besojmë se në Pakistan ekzistua ka një pjesë e shoqërisë që nuk trembet duke shprehur kundër padrejtësisë. Ata ju kundërpërgjigjen duke hedhur poshtë të gjitha akuzat e tij dhe duke ngritur lart rolin e ahmedianëve në Pakistan. Ky deputet që bëri buje me fjalimin e tij pompoz dhe kishte deklaruar se nuk e lë sedra që të pranojë që departamenti i fizikës pranë Universitetit Quaid-e-Azam në Pakistan, pra t'i vihet emri i doktor Abdussalamit, për arsyen se ai ishte ahmedian dhe mohuesi i vullës së profetësisë. A kishte harruar ai se propozimin për të vënë këtë emër kishte bërë vetë kryetari i partisë së tij dhe ish kryeministri i vendit? Aq më tepër kur ai është edhe vjeri i këtij deputeti? A nuk u prek në sedër ky deputet kur po merre ky vendim? Për të vetmin arsye se partia e tij tashmë është në shënjestër të akuzave, ai po e nxjerr vrerë kundër ahmedianëve. Ne si ahmedian nuk na bën asnjë përshtypje vënia apo mos vënia e këtij emri. Për sa u përket të afërmëve të doktor Abdussalamit, fëmijët e tij, pra djali i tij edhe fëmijët e tjerë e doktor Abdussalamit kishin shkruar një letër duke drejtuar kryeministrit të Pakistanit, së cilës nuk i morën asnjë përgjigje. Ata i kishin shprehur habin e tyre se si ishte kujtuar shteti pakistanez për këtë shkencëtar të famshëm 20 vjet pas vdekjes së tij, që t'ia vinin emrin një departamenti shkencor. Ata shkruan se ndonse babai i tyre i ndjer ishte trishtuar se përshkruhe si jo muslimane nga kushtetuta pakistaneze, por ai prap nuk e lë shtetësinë pakistaneze. Shtetet si Britania, Italia, madje edhe India ia ofruan në shtetësinë e tyre, por ai u shpreh se ka qenë dhe do të mbetet gjithmonë qytetar besnik i Pakistanit dhe do të vijojë të punojë në të mirën e vendit. Sidoqoftë, ata shkruan se shkruan në këtë letër se janë muslimanë dhe janë bashkuar xhamatit musliman Ahmedia vetëm për hir të Allahut. Ata kanë pranuar mësimin e premtuar selam dhe me që shteti pakistanez nuk respekton të drejtat tona dhe nuk na lejon të quajmë veten musliman, prandaj shprehim distancimin dhe mos përfiljen ton ndaj vendimit të qeverisë pakistaneze. Ky ishte reagimi i pasardhësve të doktor Abdussalamit. Nëse parlamenti pakistanez duan të vënë emrin e tij, atëherë bujrëm, le të bëjnë me kënaqësi. Por ky veprim nuk i bën asnjë përshtypje familjes së doktor Abdussalamit e as xhamatit musliman Ahmedia. Ky deputet gjithashtu kërkoi që ahmedianët të mos lejohen të rekrutohen si ushtar. Ndërkohë, historia e Pakistanit është dëshmitare se çdo ahmedian që ka shërbyer në ushtri ka bërë sakrifica të mëdha për atë dhe. Në përgjithësi, janë ushtar, nën toger, oficer, major apo nën kolonel që marrin pjesë drejt për drejt në fushbeteje. Ndërsa ahmedianët, edhe pse shërbenin në gradën e generalit, ishin të pranishëm në frontin e luftës dhe ranë dëshmor në përvend. Sot, media pakistaneze po sjell këto fakte historike dhe diskuton rreth tyre. Ata solën shembujt e generalit Akhtarit, generalit Aliut, generalit Iftikharit e të tjerë. Deputeti në fjalë që mbajti këtë fjalim të bujshëm, kishte arritur vetëm gradën e kapitenit e pastaj duke u bërë dhëndri i kryeministrit u largua nga ushtria dhe hyri në garën e paras për të fituar pasurinë dhe u përfshi në politik. Nëse me të vërtet kishte ndjenja patriotike, duhet të vazhdonte të shërbente në ushtri dhe jepte sakrifica për atë dheun.
këta akuzojnë se ahmedianët nuk i shërben vendit dhe nuk janë besnik ndaj Zeut, unë mund të them me plot bindje se vetëm ahmedianët në Pakistan i besojnë fuqimisht thënies profetike që edhe dashuria është pjesë e besimit, dhe ata i përmbahen kësaj porosie duke sakrifikuar jetën dhe pasurinë. Ahmedianët nuk mbajnë fjalime të zjarrta për të ndërtuar karrierën e tyre politike, e as nuk duan të përfshihen në politikë. Ne jemi ata që mund të japim edhe jetë për ndjenjat fetare, ama nuk bëjmë politikë apo nxisim gjakderdhje në emër të fesë. Ne besojmë fuqimisht se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam është vula e profetëve dhe mund të japim çdo lloj sakrifice për nderin e tij. Madje po japim edhe sot dhe do të vazhdojmë të japim gjithmonë. Çdo ahmedian pakistanez duhet të lutet se Zoti ta ruaj këtë vend. Dhe ahmedianët kanë dhënë sakrifica të mëdha për integritetin dhe mbrojtjen e këtij vendi. Allahu e mbrojt për herë Pakistanin dhe shpëtoft nga liderët zullumqar dhe tiran dhe dietarët batakçin. Allahu e bëft Pakistanin prej shteteve të lira, dinjitoze dhe të përparuara. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله